Luftëtari është një ndër skuadrat që ka bërë jo pak zhurmë në këtë prag sezoni të Superligës, dhe kjo më tepër për problemet që ka patur në organizimin, organikën dhe trajnerët e ndryshuar 2 ditë përpara fillimit të kampionatit, sesa për rezultatet sportive. Në një intervistë për Top Channel, presidenti i ri i luftëtarit Bekim Alili flet për një situatë jo normale të fillim sezonit, duke akuzuar së pari trajnerin e larguar Klevis Dalipi. Ai erdhi, filloi të bënte listat, prurje vetëm çfarë ka pasur trajnerin për akademitë, e kam parapaguar, nuk është treguar korrekt. Nuk ka ardhur të bëjë atë detyrimin të dorëzoj detyrimet që kanë në klub. Ka ikur në mënyrë të fshehur për gjithë natën. Unë kam rënë telefonin dhe në 11 të natës dhe në orën 8:30 të mëngjesit. Nuk më shpërgjigjet. Një trajner që nuk më përgjigjet, i vaftur duke mbar, shpresoj si Dalipi të ketë sa më pak trajner. Ai donte të bënte 3 detyra: trajner, manager, sekser. Kjo unë nuk mund të bëj. Që nga pjesëmarrja e kupave të Europës një sezon më parë, skuadra luftëtare nuk ka marrë shpërblimin e UEFA-s për shkak të një hetimi për dyshime për trukim ndeshjesh. Por presidenti Alili nuk e pranon këtë gjë dhe duket se po përpiqet të zgjidhë me gjyqje këtë çështje. Unë kam marrë studion time ligjore dhe jam në ky moment e kam qenë të kërkoj pse nuk ripërsohet fondi që na takon për ditën e 40.000 euro. Si mund të dënohemi neve që humbëm ndeshjen kur këtë vit duhet të dënohen tre skuadrat shqiptare se i humbën ndeshjet sipas saj. Sa i përket vazhdimësisë së këtij sezoni, Alili premton se luftëtari nuk do të jetë ekip mbijetese. Unë nuk po investoj për të qëndruar në kategori. Ti je konkurrent, nuk as po investojmë për të fituar kampionatin apo për të. Dua të jem konkurrent.